Të dashur shikues, përshëndetje, po takohemi edhe sot në kuadër të pasdites Dita me ne këtu në DTV. Shpresoj dhe besoj që po kaloni çaste të mira, e akoma edhe më të mira në shoqërinë tonin. Siç e dini edhe rrjedhën e emisionit tonë, në vazhdim të këtij emisioni kemi edhe bisedën këtu në studio. Në fakt gjithmonë kur ka të bëj për leximin, më pëlqen edhe tema dhe çfarë do temat që flasim. Pikërisht në kuadër të kësaj pasdite do të shtjellojmë në fakt disa tema që kanë të bëjnë me leximin, që kanë të bëjnë me formësimin e një individi të saktuar, qoftë në qef, qoftë në punë, qoftë në shoqëri, dhe sa ka rëndësi leximi, po ashtu edhe edukimi prindve për t'i mësuar fëmijët që duhet lexuar. Me mua sot në studio është Gurakuç Kuçi. Përshëndetje i nderuar. Përshëndetje Mr. Dita. Faleminderit, kam dhënë kënaqësinë që Gurakuçin ta prezantoj si një student dikur i dalluar, por tashmë edhe një punëtor shumë i dalluar, i cili tashmë ka një portal të tij, ka një OJC të tij, dhe ka shumë punë që bën, po ashtu edhe shumë analiza të ndryshme që janë në interes të vendit, dhe pikërisht me të do t'i shtjellojmë edhe këtë tema. Faleminderit edhe një herë. Nisim me studimet e tua. Në fillimet e tua të para, Gurakuç, sa ka pasur rëndësi për ty leximi për dalë edhe tek tematika kryesore që do të flasim fakt? Për tash çështja e leximit është një lloj kulture që e marrim ne që nga vezhlia, dhe po nuk e marrim që nga ajo ku dikur do të jetë shumë vonë për secilin prej neve. Dhe unë mund të them që stadin e leximit madh e kam marrë më shumë me mbarimin e shkollës fillore dhe fillimin e shkollës mesme. Pikërisht ato fazat e para. Edhe përderisa adoleshenca, disa të tjerë ndoshta mund edhe ti që për te leximit realisht më ka shtim binar të leximit. Shumë mirë. Ndërsa leximi i vërtet ajo që mund të thojmë studime, sigurisht që fillon me fakultetin. Fakultetin e kam filluar nga vitet 2010. E tutje sot jam studimit doktorale në Universitetin e Tetovës për marrëdhënie ndërkombëtare. Edhe për studime doktorale sigurisht që duhet lexim i pashmangshëm edhe studim bukur i madh. Edhe i vërtetshëm. Nëse kthejmë kohën mbrapa, the që ke nisur studime tashmë edhe je në fazën e studimeve të doktoraturës që duhet një lexim bukur i thellë dhe i të zgjatur, them. Cili ka qenë ndoshta ai libri i parë apo ato librat e parë që ti ke lexuar, nëse të kujtohet ndoshta qoftë në shkollë fillore, qoftë mesme, që kanë qenë ndoshta ajo faza jote e parë që e ke pasur çfarë gjithmonë leximin edhe që pastaj ka vazhduar edhe tutje, besoj. Apo ndoshta nuk i ndonjë emër caktuar, po ndoshta s'pako zhanrin të na thuash se librat ka më shumë. Sa i përket librave, po. Asnjëherë një autor nuk ka kom lexuar gjithë librat. Edhe gjithmonë i mbana rregull që mos t'ia lexoj asnjë autori gjithë librat, sepse pastaj fillojmë të bëhemi të varur prej atij autorit, edhe të fillojmë të mendojmë sikur ai autor. Që do thotë që nuk i kemi sjellë kur gjë të re as botës, as shoqërisë tonë. Patjetër. Dhe është e mirë që ti përzgjedhim disa libra, por ato përzgjedhjet libra sigurisht që na japin nga lamia që na dojmë studiu. Dhe aty ne e marrim edhe konturat tona se nga dojmë shku, cilat mujmë ju përshtat. Dhe sigurisht që nga lamia që kom studiu unë ka qenë filozofia bazike, por sigurisht që kanë qenë edhe teoritë e ndryshme të autorëve, ndryshme të ideologjive, ndryshme që janë bazu, por nuk ka mungu edhe bota tjetër që ka qenë në romanet, zhërënër e tjera, të cilat janë një farë themi një farë përbërësi. Ngritje shumë, mi përbërës kryesor ndoshta për... Që e pasuron gjuhën tonë. Ndalim edhe tek tematika kryesore, Gurakuç, po më intereson me ditë edhe atë mendimin dhe perceptimin tënd për leximin tek formimi i familjes, tek edukimi i prindërve tek fëmijët, në fakt ky harku kryesor që është familje, libër, fëmijë, në mënyrë që me pas një ide të qartë se çfarë saktësisht po shohim sot edhe sa ka rëndësi libri leximin fakt tek fëmijët. Po, një prej librave që e kemë edhe këtu është Mark Twaini. Gurakuçi na i ka sjellë disa libra që me i pa edhe ata që po na ndikin se sa rëndësi kanë librat. Unë do shmja nis për se do libër që e ke marrë me vete. Kur patet fjalën te çështja e leximit dhe rëndësia e saj në familje, një prej autorëve që ka folur shumë për çështjen e leximit është edhe Mark Twain, i cili thotë që shtëpia pa libra është një shtëpi pa shpirt, por ai ka edhe një thënie tjetër shumë të rëndësishme që thotë ruajnë Zot nga ai që ka lexuar vetëm një libër. Dhe sigurisht që ai që ka lexuar një libër pazohet gjithë dituria në të. Andaj edhe tek formësimi i familjes ka shumë rëndësi libri dhe mbartja e librit tek gjenerata në gjenerat, sepse fëmijët më shumë i ndjekun veprimet e prindërve se sa këshillat e tyre. Këtë them edhe nga përvoja. Unë kam një vajzë e cila vazhdimisht është me libra dhe nuk ish mangët sepse e shet njëjtën atmosferën e shtëpinë e tij. Po. Libri është prej aq i rëndësishëm sa që psikologë ndryshëm preferojnë që
çdo njeri 5 deri në 12 libra t'i lexoj brenda një viti. Nuk është e rëndësishme çfarë lamie, por 5 deri në 12 libra. Sepse në momentin që ne fillojmë të lexojmë, neuronet tona të trurit fillojnë të ngjallen. Ngjashëm sikur qelizat e trupit ose qelizat e gjakut që ngjallen nëpërmjet ushqimeve ndryshme, edhe neuronet e trurit ngjallen nëpërmjet leximit. Nëse ne nuk lexojmë, ato vdesin. Dhe ne atëherë fillojmë të mendojmë në mënyra shumë të gabuara, por edhe në mënyra shumë sipërfaqësore dhe mos I shohim gjëra shumë larg. Edhe nganjëherë kur çuditem e pse gabuam, ç'është se kam parashikuar këtë, po nuk e ke fut në funksion neuronet e trurit me lexim. Dhe leximi është ai I cili neve na mundson që ta kem një mendim të kthjellët. Leximi jo çdo gjë mund ta gjejmë nëpër libra, por është leximi ai I cili na mundson që ne ta krijojmë stadin e mendimit të kthjellët. Po, patjetër, më pëlqeu kjo pjesa kur the që çfarë bëjnë prindrit, ajo atmosfera e shtëpisë, ajo atmosfera e leximit, pa dyshim që ka më bartë edhe tek fëmia, sepse ju ka të thonë që çfarë bën ti bën edhe fëmia. Do të thonë mos mundohemi ja mësu fëmijëve atë që dëshiron ti me e bë ose me qenë fëmia jote, sepse pa dyshim veprimet e tua kanë me qenë një indikator shumë I ndihshëm edhe tek fëmia jote. Kështu që besoj që krejt ata prindë që po na ndjekin janë një mesazh, janë një transmetues shumë I qartë I çdo fëmie që çfarëdo që bëjnë prindrit, pa dyshim që edhe fëmijët kanë me transmetu. Kështu që faleminderit që ke sjellë edhe këta libra, mundemi me dalë edhe tek libri 2, sepse besoj që kanë shumë rëndësi edhe që besoj që na I transmeton edhe të që I ke lexuar edhe që kanë rëndësi shumë të madhe. Deshta shtoja përmendet një gjë shumë të rëndësishme të përzgjedhje dhe imponimi I fëmijëve. Dale Carnegie është një psikolog dhe sociolog, shumë I famshëm edhe në këshillat e tij që jep për prindrit ndaj fëmijëve thotë që fëmijën duhet ta lënë të zgjedhë vetë. E merr një shembull dhe thotë kur fëmia e tij nuk ka dëgjuar dhe gjatë natës ka urinuar në shtrat dhe prindërit nuk kanë ditë ç'është me pas zgjedhje. Dhe ai zgjedh një orë, lërni fëmijën që ta zgjedh vetë shtratin. Sepse për zgjedhja e tij është krenaria e tij. Andaj këtë mund ta transmetojmë secilin në familjet tona. Gjë që bëllon tek vajza ime. Andaj sot vajzën time e la vetë që ti zgjedh çka dëshiron të punoj. Dhe patjetër nuk ish mungut pastaj asaj pune. Pikërisht, do të flasim edhe për imponimet, është një temë vete, por pas librit të dytë sepse kam një pyetje tjetër për imponimet. Cili është libri I dytë? Libri I dytë është Historia e librit të Aleksandr Stipçević. Po, mund ta fokusoj te kamera nëse ka mundësi, po. Aleksandr Stipçević është një arbresh I zares së Kroacisë. Tashmë është I ndjerë ka vdekur në vitin 2015. Ka shkruar një libër I cili është shumë I citueshëm dhe ky libër flet për historinë e librit që nga zanafilla e saj dhe them që duhet ta lexonte secili për shkak se çdo fazë e historisë e ka leju librin që të dalë në shesh. Patjetër. Shumë sundimtar dhe shumë periudhe janë mundu ta zhdukin librin, sepse libri është ai I cili e mëson popullin drejt rrugës së mirë. Andaj, nëse sa ma shumë një popull lexon, ai popull qeveriset, ndërsa një popull I pashkolluar, ai popull sundohet. Andaj edhe librin janë mundu vazhdimisht që ta zhdukën. E kemi fjalën e së fundmi, ndoshta ne nuk e kemi përjetuar, por prind ton që dalja nga komunizmi kur janë imponuar edhe në mënyrë ideologjike çfarë libra lexohet, sepse po lexoje ti edhe të bësh këngë të vërtetë. Sepse disa libra specifikisht lexohen. Patjetër, madje kemi edhe sidomos për enverizëm që flasim, aty kanë qenë edhe libra të rilendës dhe më të shuar në botë që janë shqiptar, që kanë qenë ndaluar. Pse sepse ata I kanë jepur mençurinë e vërtet popullit. Pikërisht. Dhe sundimtarët nuk e dojnë këtë. Edhe nuk e kanë dish këtë. Po, do I lëm ndoshta edhe 2 librat e tjerë për pjesën tjetër, po du më dalë tek imponimet, mirë që e ceke. Shpesh ndoshta të ka rastisë edhe ty shumë student, shumë fëmijë me ndëgju për I tyre që thonë, nuk më ka pëlqyer ky drejtim, po thjesht kam shku sepse kanë pas dëshirë prindrit. Sa të bjen vesh kjo fjalë sepse mua definitivisht edhe më pengon pak, po edhe më shqetëson sepse shumë herë shohim raste që ka dështime tek këta student, ka dështime tek këta fëmijë edhe shkaktari kryesor janë prindrit sepse mundon tek fëmijët ta gëbartin atë ndjenjen dhe atë pasionin apo atë profesionin që ndoshta kur në vete nuk kanë mundur ta realizojnë. Ka një problem esencial në shoqërinë tonë, po të themi ka probleme shumë esenciale, një prej tyre është edhe çështja e imponimit. Sepse ne kemi dalur me të mirat e të këqija tonë për një shoqëri patriarkale që ka qenë e thellë. Edhe sot I mbesimi prej e saj. Kjo shoqëri patriarkale jo domosdoshmë e keqe, por I ka edhe tmetat e saj. Dhe një prej tmetave është imponimi, sepse patjetër duhet të imponohet dëshira me të vjetrit, pa marrë parasysh që ndoshta një I ri në familjen e tyre është një student shumë I dalluar ose një njerëz shumë I ditur. Dhe kjo traditë ne duhet t'i ruajmë disa,
por disa duhet të heqim, shkencë të këqija duhet të heqim, edhe imponimi është një prej gjërave të këqija, sepse çka nëse ne kemi zhduk talent të fushave të ndryshme, siç njëri për shembull që i kanë zhduk talent të artit, i kanë zhduk sepse ju ka duk që arti nuk është për Kosovë, nuk është për shoqërinë tonë, nuk është i duhur, por vizatimet e tyre janë të jashtëzakonshme. Kanë shku ma shumë ndoshta ato profesionet mjekësi, edhe që janë ma shumë pranueshme ndoshta për shumicën prej prindërve, po. Ne sot si shtet i ri kemi nevojë për çdo lami për mu zhvillu, për çdo fushë mu zhvillu. Dhe nëse ne vazhdojmë të imponojmë fëmijëve tonë, edhe neve, se edhe neve akoma jemi në stadin që mund të na imponohen, atëherë ne nuk do ta prodhojmë më të mirën për vendin tonë as për veten. Është njësoj sikur të na fusin një punë që ta bëjmë me zor. Nuk mundemi. Është e pamundshme që ne të dalim për te aftësive që ne ka dhuruar Zoti. Andaj edhe imponimi tek çështjet e mjekësisë ose të çështjet e lamive të tjera, neve kemi edhe pak shkencëtar të dalluar. Kemi pak njerëz sepse ata, domethënë, i kemi vysh me imponime. Dhe çështja e imponimit është një problem që po vazhdon tek ne dhe nuk po heqet. Për çka më e keqe se çështja e imponimit tek ne ka sjellë do thotë që jo vetëm në shoqëri, por deri në stadë më të larta të menaxhimit të politikave të mëdha, imponime. Kur sot ndjeve për shembull e ki edhe ashtu që imponohet edhe vota familjare, fisnore dhe gjitha këto po bën gabime që ne sot trit po na ikon. Edhe një prej shkaktarëve është edhe imponimi. Imponimi ka krijuar edhe mos perspektivë. Pikërisht, besoj që mendoj që secili profesion dhe secila fushë ka atë vendin e dur, thjesht duhet me lanë secilin fëmijë, secilin individ që me i rrjedh lirshëm dëshira e tij edhe pasioni i tij për çfarëdo profesioni, uroj dhe shpresoj që ndryshoj kjo. Duke llogarit nga vetvetja, mu prind nuk ma kanë imponu drejtimin. Sigur të ma kishin imponu. Edhe bën me qef. Sigurisht, sigur të ma kishin, nuk do të isha të doktoruar, sigur të ma kishin imponu. Patjetër. Çka kanë pas dëshira ato, çka kishin pas dëshirë diçka tjetër, ndoshta prindrit. Babi im nga profesioni ka punuar në laborator me kimi, ndërsa nana me ekonomi. Edhe unë nuk e kam asnjërin drejtim prej asnjëri, sepse nuk ma kanë imponu. Po sikur të ma kishin imponu ndonjëherë, ndoshta do të ishte shumë më poshtë mësimeve se ç'jam tash. Në fakt imponimet, përveç imponimeve është edhe dëshira. Nuk po ta imponoj, por thjesht kisha pas dëshirë sikur në këtë rast familja ime, nuk po ta imponoj, por dëshira ime kishte me qenë mjeke me qenë. Që fatkeqësisht jo, po fatmirësisht nuk e kam ndjek sepse dëshira ime ka qenë në një drejtim krejt tjetër. Kështu që krahas imponimeve janë ato më të butat, dëshirat e prindërve, por gjithsesi secilin profesion që ndjek, nëse ndjek të durin, të suksesshëm, besoj se secili prind duhet i kënaqur dhe është i kënaqur padyshim. Kush mund sot të na t'ia kthej fjalën prindit. Patjetër. Sepse na akoma prind na rrisin me shumë sakrifica. Që na rrisin të gjithëve. Edhe ato sakrifica sigurisht që na bën të ndjehemi të përgjegjshëm ndaj tyre. Dhe ata ndoshta jo me qëllimin më të keq që bëjnë këtë çështje. Patjetër. Edhe kur e bëjmë krejt këtë analizë, besoj që krejt ajo suksesi apo krejt ajo puna vazhdueshme që prindrit e kanë bërë tek ti po e bërë tashmë tek vajza jote. Domethënë krejt është kjo një rrëdhoje, një suksesi, një rrëdhoje, një punë dhe një dashuri që brez pas brezi përcillet. Prindrit tek te vajza jote tek fëmijët e vet, kështu që ndërlidhet gjitha kjo dhe besoj e bartim edhe një mesazh që secili duhet bëj zgjedhjen e vet dhe secili prind besoj e bën në mënyrën më të mirë të mundshme për fëmijën e vet. Nëse dojmë suksesin e një personi, ndihmoj në rrugën e tij, jo në rrugën tënde. Sepse rruga ime për juve mund të jetë krejt ndryshe. Andaj do të ishte mirë që nëse i ndihmojmë fëmijët tonë në rrugën e vet, ne atëherë keni ndihmuar edhe shtetit tonë. Po, dalim tek një pikë tjetër. Sa ndihmon leximi Gurakuç në formësimin e zgjedhjeve? Gjithmonë kur i kemi ato zgjedhjet e dura që duhet i bëjmë, qoftë zgjedhje në punë, qoftë zgjedhje në politikë, qoftë zgjedhje në tema ndryshme sociale, në marrëdhëniet në qeft, në shpenzimin e tollave, padyshim në krejt këtë suaz që i përmbledha, sa ndikon leximi në përgjithësi? Thëm drejtën, prindët e mi gjithmonë kanë pasur një problem me mua me jap tesha për mu vesh, për rroba, se i kam hajut tjetër kon. Edhe mund të them gjërës që kur rroba vet nuk kam ble. Gjithmonë kanë ble prind. Tash ndikon ka pak edhe është bashortja, por sigurisht që nana më shumë. Edhe nana kujdeset më shumë se unë për rroba, sepse unë i çoj parë tjetër ka. Leximi është ajo e cili na ka mundsuar që na me bërë përzgjedhje të duhura për shkak se e kemi po çka është e nevojshme nëpërmjet saj. Leximi sot të orienton drejt rrugëve që nuk janë
shfrenime, nuk janë dalje dhe ta jep mundësinë me kuptu se çka është vërtet e rëndësishme. Shembull, ta jep me kuptu që një çantë ose një rrobë e shtrenjtë është veç e shtrenjtë, nuk është e rëndësishme. Ndërsa është e rëndësishme një diçka që e ke zbulu dhe ka ndiku në shoqëri. Një çantë e 300 eurove nuk vlen as pak sa një libër i 3 eurove. Sepse ajo çantë pas një kohë ka mu zhduk, ndërsa libri ka me met për breza, edhe ka me na zhvillu të gjithve. Në krijimin e familjes, libri është paq i rëndësishëm sepse kur një familje orientohet nga leximi, orientohet edhe nga arsyeja. Krijojmë arsye, krijojmë mendim para se të veprojmë. Atëherë do thotë neve na krijon edhe mundësi që të kemi qoftë lumturi, qoftë zhvillim brenda familjes, qoftë edhe një konstruksion familjar nga ana ekonomike. Por edhe nga zgjedhjet tona që i bëjmë politike, shoqërore dhe gjërat e tjera. Tash sot një problem kryesor që shfaqem në politikë Kosovë është që pse nuk marrin pjesë shumë profesorë në politikë. Po e din që është keq me bashkëpunu me disa persona dhe për atë arsye nuk marrin pjesë. Sepse një profesor ose një person i shkollum ka skrupuj. Të deri që të bën, që të e nuk bën, se është gabim. Ndërsa një person i pashkollum ajo është i pa skrupuj. Dhe ai çka ti vjen dorë është për pushtet bën. Dhe këtë po e shohim në shoqërinë tonë. Çka është edhe më keq? Kemi pas në disa faza njerëz të caktuar, të ditur që kanë konkurruar, por nuk i kanë përkrahur shoqërinë. Kjo është edhe më e keqe sepse e shohim si dukuri në shoqërinë tonë që patjetër ti duhet të bindesh fenomeneve shoqërore sa do të qofshin ato të këqija. Do thotë është çështje konformizmit. Dhe konformizmi ndaj kulturës tonë nuk na lën më zhvillu me shku drejt stadeve të reja që na nevojiten. Andaj është shumë e mirë edhe kemi mjaftuar mesazhe edhe nga ndërkombëtarët që ne duhet ta ndryshojmë orientimin tonë, qoftë politik, qoftë ekonomik edhe qoftë shoqëror, sepse zgjedhjet tona janë të gabuara deri më tani. Po, për këtë arsye dhe libri luan një rol shumë të rëndësishëm. Shpeshherë kur kemi një problematik, duhet dim fakt bëjmë diferencimin e shkakut dhe pasojës. Gjithmonë nëse jemi të pavetëdijshëm ose nëse nuk kemi njohuri për diçka, thjesht shkojmë tek shkaku kryesor, bërtasim edhe nuk arrijmë nxjerr një arsye apo një zgjidhje të duhur. Në këtë rast, nëse çfarë do të qoftë lexojmë apo kemi një bagazh të duhur të perceptuarit çka qartë një probleme, atëherë besoj që e kemi edhe më të qartë. Për këtë arsye thonë që leximi të nxit të durosh, të nxit ti vresh gabimet edhe mbi gjitha të kërkosh falje, sepse kjo është mbi gjitha apo jo. Gurakuç. I ndjeri Arben Xhaferi, që konsideroj një prej njerëzve më të mençur të periudhës sonë bashkohore, në librat e tij na e kalon një fjali shumë interesante. Tha, debatet në Shqipëri kanë filluar të devijojnë ku fjala kryesore dëgohet mos e ndërprej. Ashtu kam frikë që ka filluar edhe tek ne në Kosovë. Domethënë shohim që na për debate që bëhet shumë zhurmë. Kur gjë nuk marrim vesh hiç. Po ashtu domethënë që përmendet do të na shtyn drejt arsyes që të mendojmë, të flasim me... Edhe dim të kërkojmë falje mbi gjitha. Pikërisht, sepse për ndryshe, nëse ne nuk krijojmë tolerancë në shoqërinë tonë, në çfarë do lloj rasti? Çfarë do lloj rasti? Po. Shoqëria ekziston pas tolerancës. Ka një dallim esencial mes asaj që quajmë bashkësi dhe shoqëri. Bashkësia krijon një hierarki të pashmangshme. Kur e dim kush sundon, patjetër duhet të bindesh atij, sundon, jo qeverisë. Sepse sundon është një lloj diktature, totalitarizmi, ndërsa qeverisë është kur ne veprojmë në bazë të dëshirave që i ka masa. Atëherë me këtë rast ne këtu kemi një bashkësi, sepse mendimi i lirë nuk të përkrahet, nuk durohesh thjesht, nuk durohesh nëse ke lirinë tonë të mendimit. Madje edhe nëpër familjet tona nuk durohet liria e mendimit. Ka vetëm një imponim. Po ashtu mundohet të imponohet nëpër çdo gjë, ndërsa në shoqëri flasim për shoqëritë bashkëkohore, sidomos në Evropën perëndimore dhe SBA. Pse mund të quhen lirë shoqëri? Sepse respektohet mendimi i secilit. Pikërisht. Edhe merren si debatet e mirëqena. Këtu në Kosovë edhe kur krijohen debate, shembull të marr një debat a ekziston kombi kosovar apo nuk ekziston kombi kosovar. Mbetet çështje e shkencës ta definoj këtë çështje, por të dy debatet
në vend se të flasin ndërmjet arsyes, ta flasin ndërmjet gjuhës së urrëties. Kjo është mungesa e edukimit të duhur. Po, por dhe ajo çfarë është kryesore është që ne si popull nuk dim të ndëgjojmë dhe është bërë problematike. Të dish të dëgjosh është artë në vete, mendoj unë, sepse momentin që e ke atë ndjenjen e të dëgjuarit, të perceptuarit të gjërave, atë gjithçka është më ndryshe, por thjesht pritojmë edhe thjesht nuk dim dëgjojmë, sepse momentin që dim dëgjojmë, atë dim edhe me i perceptu fakt gjërat më ndryshe. Është ta plotësoj këtë që thatë jo, është një autor që për momentin nuk më kujtohet emri. Tu kanë bërë shumë, nuk është problem. Thotë që provojeni sa jeni durueshëm. Mbyllni syt, merrni frymë dhe dëgjoni lafrat e hunës suaj për 1 minutë. Nëse mundeni pa ndërprerje me dëgju, atëherë keni filluar ta keni stazën e parë të durimit. Pikërisht. Dhe vetë kom provuar, kom pas që nuk jam Nuk je bashkë. Më dhona kam simptomet të shoqërisë. Tash është artë në vetë dhe shumë vështirë me ditë me dëgju edhe me ditë me kapat të durin. Gjithsesi, themi edhe tek pjesa tjetër. Gurakuç sa të ka rastis me dëgju këtë fjalën, fol ti se nuk di shumë o shpreh, sepse ka shumë rëndësi, sepse edhe libri dhe leximi ndikon këtë pjesë, sepse libri e dim që të ndihmon të formulosh fjalë, të artikulosh në mënyrën më të mirë të mundshme dhe ka shumë rëndësi sepse krijon shprehje të reja, ndërton shprehje të reja, kështu që sa të ka rastis edhe ty me dëgju këtë shprehje sepse mua kogja shumë ka rastis në fakt. Po tash edhe filozofia përcakton, do thotë mendimet janë shumë agjera. Pikërisht. Ndërsa kur i thojmë, ato krijojnë disa kufi. Ndërsa kur i shkruajmë, akoma me të vëzhgjel i kem kufi. Por tek mënyra të shprehjes të saj, atëherë sigurisht që ka ndikim leximi. Shpesh i dëgjojmë ne që përdorim shumë pasthirma. Ka njëherë kur dojmë me thonë diçka e mirë, betish. Edhe nuk mundemi me i hej kurse si këto. Kjo është mungesë të shprehjes. Sikur të lexonte pak, nuk do ta përdorte këtë shprehje kurrë. Sepse kjo është një pasthirmë që nuk paraqet kurrë. Mjafton me thonë është shumë e mirë. Është ngecje kur nuk din me dalë te konteksti kryesor edhe thjesht deri të mendosh edhe deri dal fjala tjetër, po mendoj pak që është edhe punë stresi, edhe punë psiqike ndoshta. Kur e njeh një lamit mirë, nuk ki stres. Kur fol për diçka që nuk është e jotja, ki stres. Dhe një profesionist i vërtet nëse fol lamin e vet, nuk ka stres. Sepse e njeh, është përgatitur për atë çështje. Dhe në atë pastirma që i dëgjojmë, sidomos në media, sa edhe vetë kam punu gazetar, është sepse jo profesionist folin për gjëra që nuk ju takojnë. Patjetër. Është njëjtë sikur mua më fol me vështirë me fol tash për astronomi. Unë nuk di të flas për të. A thanaj deri tash jo më duket. E kthim xhirimin. Po. Jo, nuk mendoj. Asnjë nuk kemi gjithë ditur. Patjetër. Edhe secili kemi të metat tona. Pikërisht. Kur flasim madje të konceptet shoqërore, persona me aftësi të kufizuara, ne të gjithë jemi persona me aftësi kufizuara. Asnjë s'u bëjmë tana. Por mund të themi që disa persona kanë ndoshta ndonjë mungesë të vogël të aftësive elementare. Paçka aftësi tjera ju zhvillohen më shumë se ne që pretendojmë që jemi normal. Që do thotë ata janë shumë më të avancuar se ne. Pikërisht. Na i tregon edhe 2 librat e tjerë Gurakuç. Këtë tretën shumë e ka me qef. Në fakt edhe ku më lexuam duket një 2-3 herë dhe më ka pëlqyer shumë në fakt. Është Kadare, Prilli i thyer. Po. Kadareja në këtë libër paraqet gjakmarrjen. Është një histori në veten. Pse e propozoj këtë libër me lexu secili? Po, e drejtojnë nga kamera? Po, në rregull. Sepse paraqet një fenomen i cili ka vazhduar gjakmarrjet ndërmjet vllazërore, ndje edhe me shekuj dhe nuk kanë gjetur një zgjidhje paraqet edhe ndoshta ka qenë një problem që ata që vazhdojnë më vrasë sot nuk e mbajnë me anë fillin e saj. Dhe Prilli i thyer është një pse nuk duhet të bëjmë gjërat e tilla, pse duhet ta zhvillojmë tolerancën dhe pse duhet ta ndalim gjakmarrjen. Pikërisht, sepse nuk dihet kur fillon dhe kur mbaron në fakt. Pikërisht, sepse një jetë e marrur një njerit është një humbje e madhe për shoqërinë. Sepse me të është ngjajshëm sikur që marrim parasysh kur ndodh një luftë. Vrahen me qindra njerëz. Dhe nëse janë vrarë 100 njerëz, llogarit që janë vrarë 1000. Sepse prej aty në 100 njerëzve janë vrarë pasardhësit e tyre, por është vrarë dhe dituria që kish mujt me kriju gjenerata shumë të mira. Ndërmjet atyre 100 personave, nuk e dim çfarë talenteve janë vrarë.
E që ndoshta sot, sikur mos kishte ndodhur lufta e dytë botërore ose luftrat e më të tjera, mos edhe të vrarjet tonë në luftën e vitit 99 nga forcat serbe, ku me di çfarë talenteve do të kishim neve, ndoshta do të kishim edhe punë më mirë. Edhe ndoshta gjithçka do ishte më ndryshe. Po. Faleminderit që ke sjellë këtë libër, librin e 4 dhe të fundit. Libri 4 është një kopertinë me gjë, mos e kishoni kështu, më thonë mos e kishoni nga kopertina është për nga libër i brendësia. jashtëzakonshëm. Është mashtrimi i madh Bardhyl Mahmutit. Bardhyl Mahmuti është një person që së bashku me Sabri Kishmarën kanë pasur një lobing shumë të madh në vitet e para 98-s që Kosovën ta bëjnë temë në Evropë. Po. Dhe këta të dy madje edhe kanë kriju lidhjet e para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës me Ishingerin në atë kohë. Një takim zyrtar i parë. Por që ma vonë të dytë nuk i kanë marrë në marrëveshjen e Rambujes, në konferencën e Rambujes. Pak po, më interesoj kjo pjesa fundit, po të më falë. Edhe ky ka shkruar këtë libër mashtrimi i madh si kundër përgjigjen ndaj Karla Del Ponte dhe të gjithë atyre që shpifin ndaj të ashtuquajtura krimeve të shqiptarëve, terrorizmit ndaj shqiptarëve. Ky është një person i cili me argumente shumë të fuqishme ka arritur që t'i demantojë të gjitha librat e të tjerëve. Edhe për atë arsye sot ja preferoj secilit e pas këtë libër dhe me lexu, sepse do ta kuptonte rëndësinë e shtetit Kosovës, se sa shumë anëmesh kemi edhe sa pak po punojmë për këtë shtet. Pikërisht. Sa pak jem të punu për këtë shtet e sa shumë jem duke shkatru këtë shtet nëpërmjet krimit, korrupsionit dhe fenomeneve e dukurive të tjera shumë të këqija, sa që jem duke dërgu drejt shkatrimit që vetë sponsorizuesit e shtetit tonë, mas 2 ose 3 vite më na thonë ky është projekti i dështuar. Andaj ky libër na kish jap ndoshta pak atë mesazhin, atë sinjalin e duhur ndoshta. Që ne t'i themi libër shumë të mirë, shumë dur që na i ke si faleminderit shumë. Në fakt kur e bëjmë gjithmonë këtë pyetjen, sa libra ke lexuar, asnjëherë nuk e dim numrin e saktë, po sa mendon që ke lexuar mjaftueshëm personalisht i Gurakuç? Një. Vetëm një. Kështu që mbetet akoma të lexoj. Faktu unë këtë pyetjen e bëj shumë shpesh. Sa mendon Gurakuç që po lexojnë të rinj, po lexojnë fëmijët tanë dhe sa mendon që ka vend për përmirësime në fakt. Sidomos për ditën e sotme ku e cakëm edhe paraprakish para hyrjes së emisionit që teknologjia po e bën vetën edhe ndoshta po e sjell një imazh gjë dhe shumë të mirë, sidomos kur i kemi të bëjmë tek leximi. Edhe pse kushtet i kemi të duhurat për të lexuar sidomos. Teknologjia ka mundësitë e veta të përdoret për lexim edhe për jo lexim. Po, unë sot kam libra në forma elektronike, saqë ndoshta mi pas 2-3 jetë nuk më i lexoj. Dhe gjitha i kam gratis, që i kam gjetë në internet. Edhe i kam fal tyne edhe kam zhvilluar edhe gjuhën angleze. Shumë mirë. Andaj do të thonë, po më ka mu shfrytzuar mënyrën e duhur. Por kur jemi tek fenomeni se sa lexohet në shoqërinë tonë, një prej faktorëve është humbja e perspektivës. Unë njoh studenta shumë të mirë, miq të mi, që do të kishin mujt me kontribu kudo që të ishin punë në Kosovë jashtëzakonisht mirë edhe se do kanë shu Kosovën. Sepse sistemi ja ka imponuar me lëshu Kosovën sepse nuk mundesh në Kosovë me arrit pa të njohshëm. Thjesht duhet të bësh servel. Dhe një person i cili lexon, edhe mëse nuk është lehtë me bë servel. Patjetër, sepse e din që serviliteti i bën dëm një gjerësie shumë të madhe të popullit. Andaj humbja e perspektivës të rinjve e ka shu dëshirën për lexim. Sepse nuk është që nuk ka të rinj në Kosovë që nuk dojnë me lexu, po e pja unë një arsye pse duhet lexoj ai. Kur ne shohim që di me raste që ka punësime pa merita, ka dhënjet projekteve të ndryshme pa merita, me një aftësi, për shkak servilitetit partijak, atëherë cila është arsyeja që ne t'i bindim të rinjt në Kosovë të lexojnë? Le të lexojmë për qaf. Okej? Po leximi është qejf vetë. Po. Por në fund ditës, ne secili prej neve kemi nevojë për bukë. Pikërisht, po. Kemi nevojë me kriju familje. Kemi nevojë me mbajt familjen.
Fakti zbuta në formë hajgare, sepse mbi gjitha është e dhëmshme kjo pjesa, sidomos që e ceke perspektivës trive, sepse shumë të në rasteve jo vetëm në studime i lënë gjysmë studime, ndoshta nuk i ndikin fare studimet, sepse pjesa e leximit mendoj që është pjesa më e vogël, ka dhe shumë indikator tjerë që na ndjekin dhe na çojnë prapë te kjo perspektiva që e ceke që është një problematikë në vete, po por edhe shpresoj për këtë arsye dhe e thash për çfarë më lexoj, sepse ndoshta e dim që gjithë jemi pak skeptik në këtë pjesë gjithsesi. Cila ndoshta është ajo pjesë, apo ndoshta ke pasur ndonjë libër Gurakuç, sepse desha me don pyetjen tjetër. Ke pasur ndonjë libër që je pendu që e ke lexuar thjesht apo nuk ka pasur ndonjë rast tillë? Ka shumë ndoshta që dikush pendon për ndonjë libër që e ka lexuar, po nuk i ka dalë qysh ka desht vet. Nuk ka libër të keq, për çdo libër na muj me mësu. Ama librat që janë të mirë, edhe super të mirë lexojmë një herë. Pikërisht, nuk jo përmend të kom lexuar 2-3 herë prillën e tyre. Mjaftosh me vetëm një herë në fakt. Tërë këto studime që i ke bërë dhe që po vazhdon me i bëjt, se i ka që shkruan edhe shumë analiza, shumë shkrime të ndryshme, më tregos, apo gjenë ku më marrë me gjithë këtë lëmsh në pak të kritë këtyre punëve që i ke edhe që po vazhdon me i bëjt. Po gjenë ku për gjitha dhe më thonë? Kryesisht gjejmë kohë për gjitha, sepse dëshirë dhe vullnet. Jam prej atyre që nuk dal, shumë nuk frekuentoj kafet, nuk kjo është çështje dëshirës dhe nëse dan ndonjëherë mund pëlqen natyra. Dhe sidomos bjeshka. Është shumë mirë. Ndërsa sa i përket çështjes leximit dhe të shkrimit, nëse një ditë nuk kam lexuar diçka ose nuk kam shkruar një fletë sado keq, të duket si me aroma ongër boka. Edhe ma keq, s'kam jetu fare. Sa mirë. Edhe e ndjej si ditë të kalu me kot. Po. Tash, si shembull, natën e vitit 3 deri në 11 natës, kom nejtë të lexu, edhe bile isha urna. Mëse pas këtë pru pak. Po, nuk disha që me bo tjetër. Muzika e imja ndryshon për preferencave që është faqat në atë në televizion, andaj edhe nuk mund me imponohet diçka e tillë. Gjithsesi është preferenca gjithë secilit me bajt çka don vet. Nuk kam qejf edhe më ja imponu vajzës time të lifar performance me pa në televizion. Shumë mirë. Po. Kthehemi edhe tek pjesa fundit tek ai mesazhi kryesor, sepse kemi arritur minutat e fundit. Fillimisht faleminderit për këta libra që i sjellë, për këtë diskutim që e bëm, që besoj se secili prind fëmijë që na ka ndëgju, besoj pak a shumë edhe i ka marrë ato informatat e duhura dhe rëndësinë në fakt leximit edhe të librit në përgjithësi. Mesazhi jot konkret për krejt ata fëmijë, për krejt ata prind që diskutuam sot për këtë tematikë, Gurakuç. Sidomos për librin. Kosovë ti sugjerosh vërtet të t'i orientosh drejt librave, është pak sa e vështirë dhe për shkak të gjendjes tonë të rënd ekonomike, sociale, por edhe politike, sepse po e shohim do thotë që ka ngritje pa merita dhe veprime të shumë të ndryshme, por megjithatë ne duhet ta gjejmë kurajon që së pari ta ndryshojmë veten dhe pastaj ta ndryshojmë botën. Është thënia në Nësterezi e imja kjo. Po. E cituar atë. Sigurisht. Janë këto gjëra që i kanë thonë shumë njerëz më të mëdhenj se na para neve. Edhe tash duke gjetur kurajen që ne të shkojmë drejt leximit, drejt emancipimit ton, do ta gjejmë edhe kurajen edhe metodat e duhura për ndryshimet. Vetëm të marrim shembuj të ndryshëm gjatë historisë ku vendet ju kanë nevojë do të gjej fuqinë e vet për ndryshime. Atëherë edhe ne duhet ta gjejmë fuqinë tonë për ndryshim. Dhe fuqia jonë për ndryshim nëse nuk jem na janë fëmijat tonë. Ndoshta une sot jam afër të 30-ave, 29. Edhe pak 30, se kemi këshirë për një. Edhe ndoshta shumë gjëra do t'i kisha ndryshuar në kalumen time. Ndoshta edhe tek leximi do të isha orientuar ndryshe, por rrethonat kanë qenë tilla. S'ka kthim brapa. Por a mundem që t'ja mundsoj vajzës time pa imponime rrethona të tilla më të mira, po. Prindërit e mi mi kanë ofruar më të mirat e kohës dhe ata do të donin më ndryshe, më mirë. Pikërisht. Nuk është pak për prindërit e mi se do thotë më shkollojnë deri në studimet e doktoratës. Ka më mira, kanë sepse studimet e doktoratës kushtojnë shumë tek ne. Ne kemi shembull për shembull në për Evropë dhe Turqi e bashkë, studimet e doktoratës edhe financohen nga shteti, edhe gjejnë burimin që ata me studiua dhe me mësu. Ndërsa tek unë kam plot sfida për me gjetë libra adekuat për me lexuar sepse nuk ka. E sidomos gjuhën shqipe nuk ka. Edhe nëse ka, kushtojnë shumë shtrenjtë për standardin tonë me ble.
Dërsa në Evropë në perëndimore veç a dënë me lexu dhe me studiu janë. Për megjithatë po mundohem ta gjej kurajën. Po prap na e kemi interesin ma shumë edhe atë dëshirën dhe pasionin për me studiu, kështu që edhe nëse nuk i kemi gjitha, s'paku vullnetin edhe dëshirën e kemi. Kështu që të përgëzoj për këtë vullnet edhe pse i ki besoj gjitha ato vështirësi mbrapa vetes. Vështirësit kem secili nga ne, Pikërisht. jeta përkërkon nuk është e lehtë, por megjithatë duhet ta gjejmë kurajën e duhur dhe t'ja dalim banë, që një ditë jemi krenar me vetveten të paktën. Ta dyshim. Ti them vetvetes që po këtë gjë kam bë vetë. Po. Faleminderit shumë për këtë mesazh, Gurakuç, faleminderit edhe një herë për prezencën tënde, dhe uroj që studimet e doktoraturës ti përfundosh shumë as mirë dhe qysh premte to edhe ti vetë personalisht ke luftu për e mi arrit. Faleminderit edhe për tematikën që diskutuam sot, ishte shumë kënaqësi që të patëm sot në studio. Faleminderit, kënaqësia ishte imja. Shumë faleminderit. Të dashur shikues, të dashur gjithë ju që na ndoqët në këto minuta të kësaj bisede që rezervuam bashkë për Gurakuçin dhe për t'ju informuar sa më shumë për librin edhe për disa prej librave që ndoshta janë të mirë dhe esencial për t'i lexuar edhe jo pse jo. Ne po mbërkohë shkojmë me një blog marketingu dhe rikthehemi edhe me dy pjesët e fundit.